Ata kohemi. Ata kohemi. Ndoshta është vetëm një pyetje vogël, por brenda saj fshihet një histori e tërë. Fshihen ditët që kaluam bashk, netët kur flisnim deri vonë, premtimet që I besuam me gjithë zemër, e ato fjalë që nuk arritëm t'i thoshim kur. Ata kohemi edhe një the, jo për të ndryshuar të shkuarën, sepse atë nuk mund t'a kthejmë, jo për të fshirë dhimbje, sepse disa plagë mbeten gjatë, por vetëm për të parë njëri tjetrin me sy, dhe për të kuptuar nëse pas gjithë kësaj kohe ka mbetur ende diçka nga mja. Ka menduar shpesh si do të ishte të shija përsëri, ndoshta do të heshnim në fillim, ndoshta do të buzëqeshnim nga sikleti. Sikur të ishim dy njerëz që sapo jemi njohur, por syta do ta dinin të vërtetën, do të kujtonin gjithçka që buzët nuk do të guxonin ta thoshin. Do të kujtonin ditën kur u takuam, fjalët e para, shikimin e parë, atë ndjenjën e çuditshme që na bëri të besonim se ndoshta kishin gjetur njëri tjetrin. Pastaj erdhën ditët e bukura, që shëmëndëruam, planifikuam, besuam se do të ishim bashk, edhe kur gjithçka të bëhej e vështirë. Por jeta nuk pyet gjithmonë çfarë dëshiron zemra. Erdhën keq kuptimet, heshtjet, krenaria, fjalët e rënda, dhe pak nga pak ajo që dikur ishte kaq e afërt Filloi plorgoj, ti u largove, dhe unë bëra sikur isha mirë. Bëra sikur nuk më mungoje, bëra sikur nuk prisja një mesazh, bëra sikur nuk më interesonte nëse do të ktheheshe ndonjëherë. Por e vërteta ishte ndryshe. Sa herë telefoni heshte, një pjesë e imja priste emrin tënd, sa herë dëgjoja një këngë që e kishim dëgjuar bashkë, zemra ime kthehej te ti. Sa herë kaloja në për vende ku kishim qenë, kujtesa më sillte përsëri zërin tënd. Nuk është e lehtë të harrosh ti këtë që dikur ishte arsyeja pse buzëqeshje, dhe sot pas gjithë kësaj kohe nuk e di nëse të dua ende, apo thjesht më mungon ajo kohë ku ishim të lumtur. Ndoshta të dyja. Prandaj dua të pyes vetëm një gjë. Ata kohemi, le të ulemi diku qetë, pa akuza, pa të kaluarën mbi tavolinë,
pa pyetur kush kishte faj, vetëm ti dhe unë. Le të flasim për gjithçka që nuk tham, për ato net kur qam vetëm, për ato dit kur pretenduam se nuk na interesonte, për njerëzit që u bëm pasi u ndam, për ëndrat që i harruam, për dashurin që ndoshta ende jeton diku në gjitha të heshtje. E nëse më thua se ke vazhduar jetën, do të mundohem ta pranoj. Nëse më thua se ke gjetur dikë tjetër, do të uroj të jesh e lumtur. Nëse më thua se nuk ndjen më aski, do të më dhem, por do ta respektoj. por nëse për një qast sytë tu më tregoj se dhe ti ke menduar për një rikthim, atëherë ndoshta nuk është e përvonë. Ndoshta disa histori nuk mbarojnë kur njerëzit largohen, ndoshta mbarojnë vetëm atëherë kur të dy pushojnë se besuari se mund të fillojnë përsëri. Mu nuk e di çfarë do të ndodh nëse takohemi. Mund të qajmë, mund të qeshim, mund të kujtojmë, mund të heshtim, mund edhe të kuptojmë se rrugët tona duhet të vazhdojnë një ndaras. por të paktën do ta dim të vërtetën, Sepse më ke mbetur si një pyetje pa përgjigje në zemrën time, dhe ndoshta përgjigja nuk qëndët në kujtime, as në mesazhe të vjetra, as në netët kur të bërkoj.